Erneta, të përshëndes, si po shkojnë diskutimet për kodin zgjedhor dhe jo vetëm në këtë seancë të fundit maraton kur pritet edhe miratimi i tij. Diskutimet janë duke vijuar, aktualisht i gjithë debati është përqendruar tek ndryshimet në kodin zgjedhor, ajo që u përcollte tashmë edhe nga fjala e Damian Gjiknurit, përfaqësuesit politik të Partisë Socialiste në grupin politik për reformën zgjedhore për mbledh po thuaj si të gjitha ato diskutime dhe dilemat të cilat janë ngritur ditët e fundit, sa i përket faktit sa do të jenë lista të hapura dhe sa do të jenë lista të mbyllura. Duhet kujtuar që në fillim, kur u paraqit drafti të dy përfaqësuesit e majorancës dhe opozitës në këtë grupim politik, ose ata të cilët dakordsuan draftin që duhet të miratohet ditën e sotme, dhanë të themi qëndrim më të përafërt ose të pallogaritur të paktën në detaje sa i përket deputetëve ose numrit deputetëve që hyn nga një listë sigurt dhe deputetëve të tjerë të cilët do të zgjidhen. Deputeti i Partisë Socialiste Damian Gjiknuri tashmë e konfirmoi edhe atë që e kemi përcjellë një ditë më parë që do të jenë rreth 40 deputet ata të cilët do të zgjidhen, ndërkohë që 100 të tjerë do të jenë si preferencë e kryetarëve të partive të cilët do të hartojnë listat për zgjedhjet e 2025-s. Ky ishte dhe debati kryesor dhe përgjigjet kryesore që u përqendruan nga ana e nismëtarit, duhet thënë, të ligjit elektoral të ndryshimeve në kodin zgjedhor, ndërkohë që nga ana e opozitës kemi pat disa qëndrime të ndryshme ose duhet thënë jo të unifikuar, ashtu sikundër ishin nga radhët e majorancës, ishin disa deputete të cilët u shprehën kritik, disa sa i përket parashikimeve në kodin zgjedhor, por disa të tjerë edhe për çështje konkrete, siç është lista e mbyllur. Megjithatë, deri më tani mund të përmendim vetëm atë çfarë deklaroi deputetja demokrate Jorida Tapaku, e cila duhet të thonë që nuk është, pra, është pjesë e Partisë Demokratike, është bërë pjesë e kryesisë së Partisë Demokratike, por nuk merr pjesë në të. Ajo shprehu kritika pa u përqendruar në pika kyçe, megjithatë u shpreh që kjo nuk është një reformë gjithëpërfshirëse, nuk është një reformë e plotë që ka nevojë vendi për të bërë sa i përket zgjedhjeve, por është përmbushje e një detyrimi minimal që vjen si rezultat i kërkesave të vendosura nga ana e gjykatës kushtetuese, pra vendimeve të saj për hersin dhe për votën e diasporës. Ndër fjalit që do të veçoja nga ajo që deklaroj zonja Tabaku, ka të bëj me faktin që ajo u shprej që ne duhet i afrojmë mundësin shqiptarve që të zgjedhin dhe pra jemi duke bërë ditën e sot me një parashikim minimal. Kjo ishte për fjallë e saj, por pak qaste, Erneta, zonja Tabaku, dhe komentojmë sërish. Pa tjetër. Po, ne gjithë, zoti Gjiknuri, kemi interesa politike këtu, që gjithë. Po angrihemi dot ne se cili mbi interesat tona politike e ti ndryshojmë rregullat e lojës, edhe nëse ato na prekin ne ndëmin ton, a është ngrit ndonjëherë ky parlament për të ndryshuar këto rregulla loje edhe kur na kanë prekur ne? Fatkeqësisht kam vënë re një statu quo, kam vënë re një mungesë arsye që sa herë që është dashur që rregullat që na prekin ne, ti ndryshojmë ne, nuk e kemi treguar as atë pjekuri, as atë maturi. Dhe sot jemi duke bërë minimumin e mundshëm, atë që kërkon gjykata kushtetuese, që parlamentit mos ta mbylli sesionin me shkeljet vendimeve të gjykatës kushtetuese, por nuk po ofrojmë një reform gjithëpërfshirëse, transparente, të diskutuar, të debatuar gjatë, e cila zgjidh disa nga problemet kryesore që të gjithë i kemi përjetuar në zgjedhje. Sot mbetet pa adresuar si rezultati mungesës së vullnetit, fakti që nuk ka një ndarje të partisë me shtetin, që ka përdorim të burimeve shtetërore, që ka influencë mbi votën, që ka mosruajtje të sekretit të votës. Dhe kur ju dëgjova ju me interes që përmendni raportin ose bëhet Odirit të 2005-s, pyetja ime është, nga 2013-a deri më sot, si ka mundësi që asnjë rekomandimi ose bëhet Odirit nuk është realizuar? Si ka mundësi që gjithmonë reforma zgjedhore nuk është diskutuar në Komision të Reformës Zgjedhore nga 2013-a deri më sot, por gjithmonë është bërë ndryshim jashtë Komisionit të Reformës Zgjedhore, ndryshimet minutës fundit? Kjo sigurisht është çështje vullneti politik që nuk e jep opozita.
Kjo është çështje vullneti politik që e jep dhe duhet ta jap majoranca. Dhe nuk e ka dhënë qartësisht deri më sot. E vërteta është që mbas zgjedhjeve 2021-shit nuk kishte prioritet tjetër për opozitën përveç një reforme zgjedhore. Jo debat në Partinë Demokratike, jo sulmet të atyre që ndodhën e periudhë tranzicionit Partisë Demokratike, por asgjë nuk duhet ta pengonte opozitën që mos ta bënte ndryshimet zgjedhore prioritet të parë të punës saj, dhe ky sigurisht që është faji jon, dhe ju me gjithë drejt mund të përdorni edhe debatin ton, edhe diskutimet tona për të vënë fajin pikërisht në këtë ditë fundit. Po është e pafalshme mungesa e vullnetit politik për ta ndryshuar sistemin. E me sa duket Erneta, diskutimet do të vijojnë edhe në orët në vim, derisa të vijë momenti i votimit, por nga ana tjetër, a ka pasur fjalime nga radhët e kryetarëve të partive të vogla opozitare, përse i përket pakënaqësive ose skepticizmit që kanë, pasi ata mendojnë shpesh herë, kryetari LSHK-së së fundmi, Zoti Shehi, se mund të jetë thellësisht penalizuar si gjithë ky ndryshim, përse i përket partive të vogla. Rasti Dashamir Shehit, kryetarit të LSHK-s, në fakt duhet të merret si i veçuar, pasi ai tashmë ka deklaruar distancim dhe ka deklaruar edhe më parë që është kundër mbylljes së listave, ka kërkuar lista hapur dhe marrveshjen e cila është duke u diskutuar ditën e sotme e ka cilësuar një marrveshje të ulët. Deri në këtë moment Zoti Shehi nuk ka marrë fjalën, megjithatë nga ato të cilët janë aleat Partisë Demokratike do të përmendja Zoti Mediu, i cili thotë që nuk është bërë dhe nuk përfaqësuesit të cilët kanë diskutuar, kanë negociuar me njëri tjetrin, nuk i janë përmbajtur parashikimeve të kushtetutës sa i përket formulës për listat të hapura apo listat të mbyllura. Ai në tërsin e gjithë draftit u shprej kritik dhe si pas ti nuk është parashikuar që një treta të jetë mbyllur, por është parashikuar në kushtetut që palët politike mund të mbyllë listat deri në 1/3. Pra, jo 1/3, por deri më 1/3, që ka do të thotë e interpretuar ndryshe një liste sigurt më të ullët se 100 që është aktuali dhe të kishte mundësi më shumë zgjedhjeje nga ana e votuesve. Pra, me votën e tyra të kishin mundësi votuesit të çonin më shumë deputet në parlament krahasuar me çfarë vendosin kryetarët e partive. Ky ka qenë një qëndrim nga aleatët i cili është shprehur edhe këto ditë sa i përket ndryshimeve që po ndodhin në kodin zgjedhor. Ndërkohë që në radhët e opozitarëve ka pasur edhe kritikat të tjera, duhet qije në fakt me kujdes cilat për deputetve janë duke artikuluar kritikat e tyre dhe ditën e sotme të qartë të paktën kundër listave ose kundër parashikimeve të 1/3 me 2/3 është shprehur Dashnor Sula dhe gjithashtu Asnando Gjani, të cilët kanë kërkuar që listat e jenë të hapura dhe mënyra se si ka ardhur pra dhe parashikimet aktuale i cilëson thjesht në favor të kryetarëve të partive. Ka pasur edhe një qëndrim kritik edhe nga deputeti tjetër Bujar Leskaj, por më shumë se sa parashikimet për mënyrën se si Partia Demokratike, për mënyrën se si është diskutuar dhe është arritur deri tek dakordësia, pasi sipas ti deputetët nuk kanë mësuar aq dhe nuk janë pyetur aq sa duhet sa i përket ndryshimeve të dakordësuara që në këtë rast vjen emri i Uert Blykbashit, ai i cili negocioi me Damian Gjiknuri. Në tërsinë vetë, këto kanë qenë diskutimet, përfaqësuesi i opozitës Uert Blykbashi pritet të marrë fjalën nga momenti në moment, por të tjerët pra duken qartë edhe qasjet që kanë si cili faktor në parlamentin sa i përket këtyre ndryshimeve në kodin zgjedhor. Ditën e sotme, asnjë prej kryetarëve nuk ndodhet në sallën e parlamentit, arsyet e Berishës dihen tashmë, pasi është në arrest shtëpie, ndërkohë që në sallë nuk ndodhet edhe kryeministri Rama, i cili ka një agjendë e jashtë vendit. Okay. Kjo do të jetë seanca e fundit për këtë legjislacion për të nisur pas në shtator.